Ish kryeprokurori Adriatik Lalla me vendimin e dieshëm të kolegjit të posaçëm të apelimit arriti të shfutojë procesin e vettingut kolona kryesore të cilit është verifikimi i lishmërisë së pasurisë. Shqiptarja.com zbardh pasurinë e ish kryeprokurorit nga viti 2003 deri në vitin 2017, pasuri e cila nuk do të verifikohet nga njerëzit e vettingut dhe hetuesit ndërkombëtar. Por nuk përjashtohet mundësia që të bëhet objekt i ligjit antimafia, gjithnjë nëse organet ligjzbatuese do të konstatojnë element palishmërie. Nga verifikimi i të gjitha deklaratave, Adriatik Lalla rezulton se ka hyrë në sistemin e drejtësisë me 1/3 pjesë një shtëpie dhe 1/3 pjesë një trualli. Në vijim Adriatik Lalla ka marrë para borxhet e Kivirri dhe kunati i tij në shumat 500.000 deri në 1.500.000 lekë. Ndërkohë Adriatik Lalla doli nga sistemi i drejtësisë duke poseduar prona me vlerë disa qindra mijëra euro në Tiranë dhe dy shtëpi. Ndryshimet më të rëndësishme në pasurinë e ish kryeprokurorit Lalla kanë ndodhur gjatë viteve 2016-2017. Gjatë vitit 2016, ish kryeprokurori Adriatik Lalla deklaron se ka shitur një ullishte me sipërfaqe 3000 metra katror për 233.944 euro. Këto sipërfaqe tokë Lalla ka blerë në vitin 2007 me vlerë 1.500.000 lekë. Ish kryeprokurori deklaron se këto para i ka marrë borxh tek një afër. Po gjatë vitit 2016, kur Lalla shiti tokën për 233.000 euro, ka bler tokar me sipërfaqe 4500 metra katror në Tiranë, me vetëm 4.500.000 lekë. Gjatë vitit 2017, Adriatik Lalla deklaron se ka bler 12.000 metra katror tokar për 1.125.000 lekë. Sipas për llogaritjeve, Lalla ka bler 1 metër katror tokë me 92 lekë. Po gjatë këtij viti, ish kryeprokurori thotë se ka bler tokar me sipërfaqe 12.000 metra katror me çmim 7.380.000 lekë, pra me 615 lekë metrin katror. Gjithashtu ish kryeprokurori deklaron se ka bler dhe një tjetër tokar me sipërfaqe 3.000 metra katror me vlerë 1.800.000 lekë. Në këtë rast Lalla e ka marrë me 600 lekë metrin katror. Toka që ka bler ish kryeprokurori shtrihen përballë qendrës tregtare Teg, në Mjull Bathore dhe pranë një resorti të njohur në fshatin QH Shytaj. Në këtë zonë 1 metër katror tokë varion nga 50 deri në 150 euro, por Adriatik Lalla e ka bler 1 metër katror me 92 lekë deri në 600 lekë. Për pos 1/3 pjesë një shtëpie banimi me sipërfaqe 180 metër katror, Adriatik Lalla në vitin 2006 deklaron shtesë katin mbi banezë dhe një shtesë balkonesh. Në vitin 2012, Lalla deklaron se ka bler një apartament me sipërfaqe banimi 67.2 metër katror në Durrës për vlerën e 2.200.000 lekëve. Gjatë viteve 2009 dhe 2010, ish kryeprokurori Adriatik Lalla deklaron të ardhura nga qiraja dy katave të banesës në vlerën e 660.000 lekëve.